Lulzim Basha është një mutacion i Sali Berishës, shpërthen keq Erion Braçe. Zëvendës kryeministri Erion Braçe ka komentuar akuzat e kryedemokratit Lulzim Basha lidhur me fshehjen e numrit të viktimave nga COVID-19. Sipas Braçes, Basha problemin e ka me të vdekurit që ka hetuar kundër UÇK-s apo edhe 4 viktimat e 21 janarit në bulevardin dëshmor të kombit. Braçe shprehet se në fakt kryedemokrati nuk e prish gjumin për viktimat e COVID, por se të gjithë këtë e krijon për të hequr vëmendjen nga të vdekurit që ka hedhur mbi kurisë UÇK-s. Mbi kurisë UÇK-s. Reagimi Braçes. Lulzim Basha nuk është i ri. Lulzim Basha është një mutacion i së keqes Sali Berisha, por ka edhe më shumë. Është halexhi. Lulzim Basha ka një problem të madh me viktima të vrarë të vdekurit në masakrën e Krushës, por edhe për këtej kudo nga kuksi në Kosovë problemi i tij janë viktimat të vrarë të vdekurit, por prej UÇK-s ama. Në masakrën e 21 janarit, problemi i tij janë 4 të pushkatuarit dhe më shumë se 12 të plagosurit në të njëjtin vend, bulevardin dëshmor të kombit. Prej dje, problemi ti janë të gjithë ata që humbën jetën nga koronavirusi. A i ka kohë që numëron të humburit prej koronavirusit si nevojtar, si sukses i ti, por edhe si shpërblim për ti ikur të vrarve, të vdekurve që a i ka hedhur mbi kurisë UÇK. Duhet i fryr pa fund numri që të shuhej ndërmarje të turpshme kundër UÇK-s. Ja doli për ca orë sot, kur ju mori pacientëve mjekët jetik që ju përgjigjen me dinjitet ta mamë ti, por ka qama, tani janë në punë, ende si çdo ditë në 9 muaj. Ai Lulzimi po fle, por asfare rehat ama. Gjumin nuk ja prish ti që je i sëmur. Haroje, ai nuk e rregullon baluken për ty hiç. Gjumin ja prishin të vdekurit që i ka hedhur mbi kurizë UÇK.